un attivi di cuscio nero come diciamo fiannus paese come quello di odio scuba tu sti mi zem shone ma u pin na ta kret u pin na to knu pia ta pina un e mato me çifteli dhe ky shok jam aty tre vet ata kishin dal kret pin na to knu halo me të mysh në atë, po s'po dim që kanë dal njerëzit jashtë. Po erdha i zoti shtëpisë, tha, që e të bofa, është duk numër, po si mërë tha të gjithë atë dyrin jashtë. Tha shpëse a kam baruara, po e shëhë mërë pjoqin sy të një i gjallë, tha s'ka. Tha shë në falë një mirë pafshin. I shumë konë të fjetë aty.